Breshëri një ditë më parë i shoqëruar me rreshje të dendura shiu dhe stuhi që zgjati rreth 45 minuta ka shkaktuar dëme të mëdha në kulturat bujqësore në fshatin Orman të Bashkisë Maligj. Fermerët thonë se stuhia goditi pothuajse të gjithë zonën, duke dëmtuar kryesisht grurin, elbin, qepën, jonxhën dhe kultura të tjera. Sipas tyre, gruri është kultura që ka pësuar goditjen më të rëndë. Dëme të konsiderueshme janë shkaktuar edhe në qep, ku breshëri ka çarë gjethet, duke rritur rrezikun e kalbëzimit. Edhe elbi dhe jonxha janë dëmtuar rënd, ndërsa fermerët që punojnë sipërfaqe të mëdha bujqësore flasin për humbje të mëdha ekonomike. Zgjati mbi 25-30 minuta. Shi breshëri pa parë. Grurin e dëmtoi shumë, qepën e ka çarë, tërë gjetën e qepës. Kemi frikë se hynë kalbëzimit tash. Dëmet janë të konsiderueshme. Kemi goxha dëm, po s'kemi ku ankohemi. Çfarë kujt janë kohemi? Ai iku grurin, mbaroi. Edhe jonxha që qenë të korura, po thojse të thata, edhe ato mbaruan. Çfarë dëme bëri në këto 30 Më shumë minuta? vetëm grur ka, grur edhe perime. I bej tërfush dhe beri e rëzoj poshtë dushtë e elbi. Ty çfarë të është dëmtuar? Gruri dhe elbi. A i karen po të vash 60%, 50-60% i grurit karen për tokë. Fermerët kërkojnë që institucionet të verifikojnë situatën në terren dhe të ofrojnë mbështetje për të dëmtuarit, pasi humbjet e shkaktuara nga breshëri rrezikojnë të rëndojnë ndjeshëm ekonominë e familjeve që jetojnë nga bujqësia. Breshëri ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në zonën e Zavalinës në bashkinë e Elbasanit, duke prekur veçanërisht sektorin e pemtarisë dhe bujqësisë, ku janë dëmtuar rënd pemët frutore, ndërsa janë prekur edhe kultura të tjera bujqësore, duke u shkaktuar humbje të konsiderueshme fermerëve të zonës. Dëmtime nga breshëri janë raportuar edhe në pemët frutore në Lumas të Bashkisë Cerrik.